Qytetet e Bashkuara ndodhen pranë miratimit të vaksinës parë kundër COVID-19-s, mblidhen ekspertët e jashtëm të administratës ushqimit e Barnave. Hetime federale të dokumentave financiar të Hunter Bidenit, djalit presidentit të zgjedhur Joe Biden. Facebooku përballet me një sfidë madhe ligjore për së cilës rrezikon të shes Instagramin dhe WhatsAppin. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të nisni një intervistë me ambasadoren amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Ajo thot ndër të tjera se ka besim se brenda 31 dhjetorit gjykata kushtetuese do të jetë funksionale dhe se për këtë ka marrë premtimin e presidentit Ilir Meta dhe kryetarit të parlamentit Gramos Ruçi. Ndërkohë vazhdojnë reagimet e institucioneve dhe qytetarëve për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha nga një patrull policore mes natën e ditës hënë. Presidenti Ilir Meta dënoi ngjarjen dhe kërkoi hetime transparente. Do të sjellim më shumë detaje mbi këtë çështje gjatë këtij edicioni. Në Kosovë shënua sot dita ndërkombëtare e të drejtave të njerëzit. Një grup i posaçëm ekspertësh të jashtëm të administratës ushqimit dhe Barnave janë mbledhur sot prej orës 9 të mëngjesit për të shqyrtuar nëse do të rekomandojnë miratimin për përdorim urgjent vaksinës së re të prodhuar nga giganti farmaceutik amerikan Pfizer në bashkëpunim me kompaninë gjermane BioNTech. Takimi pritet të zgjasë deri në orën 6 pasdite. Nëse Komisioni Këshillimor i Vaksinave dhe Produkteve Biologjike rekomandon autorizimin, ashtu sikurse dhe pritet, FDA ka të ngjarë të japë pëlqimin e saj përfundimtar të premten ose të shtunën. Qeveria federale do të shpërndajë më njëherë 6.4 milion doza në të gjithë vendin. Vaksinimi pritet të nisë nga punonjësit e kujdesit shëndetësor të vijës parë të betejës me COVID-19-ën. Fillimisht vaksinime do të kryhen mbi baza vullnetare, por mund të bëhen të detyrueshme pasi vaksinat e licencohet plotësisht. Vendet e pasura kanë siguruar se si vaksine kundër koronavirusit të mjaftueshme për të mbrojtur popullsinë e tyre gati 3 herë deri në fund të vitit 2021, thonë disa organizata që merren me shpërndarjen e ndihmave në gjithë botën. Oxfam thot se kjo prirje ndoshta ka privuar nga vaksina miliarda njerëz në zona më të varfëra. Britania miratoi këtë ditë vaksinën Pfizer, duke rritur shpresat për frenimin e virusit, i cili ka shkaktuar gati 1.5 milion vdekje në të gjithë botën, ka goditur ekonominë botërore dhe ka sjellë çrregullime në jetën normale të njerëzve. Oxfam dhe organizata të tjera si Amnesty, Frontline AIDS, Global Justice Now u bën thirrje qeverive dhe industrisë farmaceutike të ndërmarrin veprime për të siguruar që pronësia intelektuale e vaksinave të ndahet edhe me të tjerët. Ne nuk mund të mbështetemi dhe as nuk duhet të mbështetemi në veprimet vullnetare ose bamirëse të kompanive farmaceutike. Historia na tregon se ata nuk kanë një të kaluar të ndritur për të vënë interesin publik për parafitimit. Pra duhet që këtu të ndërhyjnë qeveritë, thot menaxherja e politikës shëndetësore të Oxfamit, Anna Marriott. Edhe organizata botërore e shëndetësisë u ka bërë thirrje disa herë qeverive që vaksina kundër koronavirusit të shndrohet në një të mirë publike. OBSH-ja ka mbështetur një skem globale të programit të vaksinimit, të njohur si COVAX, që përpiqet të sigurojë një shpërndarje të drejtë të vaksinave. Kësaj nisme i janë bashkuar 189 shtete. Por vendet të tilla si Shtetet e Bashkuara nuk marrin pjesë, pasi kanë siguruar marrëveshje dypalëshe me të tjerët. We're obviously seeing, you know, countries like Brazil and India. Patyshim në vende si Brazili dhe India, po të marrim disa nga më të mëdhenjtë, ne shohim numrin më të lartë të vdekjeve në të gjithë planetin. Në këto vende do të ketë më shumë jetë që do të humbasin nga Covidi nëse nuk kanë vaksina, thot zonja Marriott. COVAX shpreson të shpërndajë rreth 2 miliard doza deri në fund të vitit 2021, por kjo do të përfaqësonte vetëm 20% të popullsisë së vendeve që janë pjesë e këtij programi. Grupi Amnesty tha se Kanadaja është vendi që ka blerë më shumë vaksina krahasuar me popullsinë e saj. Ajo ka dozat mjaftueshme për të vaksinuar çdo qytetar të saj 5 herë. Kalifornia, shteti më i populluar në Shtetet e Bashkuara, po përjeton një rritje të rasteve me COVID, duke bërë që guvernatorit lëshojë një urdhër rajonal për qëndrim në shtëpi. Disa biznese po e kundërshtojnë përsëri këtë mas, duke thënë se bllokimi është i padrejtë. Shenja që tregojnë se Kalifornia është përsëri në izolim janë kudo.
Sipas urdhrit shtetëror apo vendor, disa nga rajonet më të populluara të Kalifornisë janë detyruar të qëndrojnë në shtëpi këtë herë gjatë festës së Krishtlindjes. E bëj për të ndihmuar punonjësit e restoranteve, ndihem keq për ta. Sipas urdhrit të ri, restorante duhet mbyllin ambientet e jashtme dhe të shërbejnë vetëm ushqime porosi. Disa pronar restorantesh po e kundërshtojnë këtë urdhër. Nuk do t'i respektojmë këto urdhra. Nuk mund të mbijetojmë vetëm me shërbimet me porosi dhe shpërndarje, sepse po japim 30 cent për çdo dollar që marrim nga përdorimi i aplikacioneve të Silicon Valley-t. Shumë pronar biznesesh të vogla thonë se urdhri i qëndrimit në shtëpi është i padrejtë. Dyqanet me pakicë ende mund të punojnë në ambiente të mbyllura me kapacitet 20% dhe industria e argëtimit mund të vazhdojë punën, por sallonet e bukurisë janë të mbyllura. Parrukieri Lu Garcia Reynoso u trajnua për të disinfektuar hapësirën e biznesin e tij dhe ka respektuar dy urdhra izolimi që nga marsi, po jo këtë herë. Nuk është se mendojmë se Covidi nuk ekziston, ne marrim të gjitha masat e nevojshme paraprake, duam t'i zbatojmë rregullat, por kur sheh gjithë bizneset e mëdha që vazhdojnë të punojnë edhe pse njerëzit e tyre nuk janë trajnuar për këtë situatë, e bën pak të vështirë për ne të vazhdojmë të zbatojmë rregullat. Disa pronar biznesi thonë se është gjithashtu e vështirë të ndjekësh urdhrat e guvernatorit Gavin Newsom, kur në nëntor ai vetë mori pjesë në një fest ditëlindjeje me një grup njerëzish, ndërsa u tha kalifornezve të mos bënin festime të tilla. Njerëzit shkruajnë rregullat, por i thyejnë vetë dhe kjo na tregon dy gjëra. Së pari, ata nuk duan t'ia dinë për ne dhe së dyti, nuk duan t'ia dinë për rregullat ose që gjërat nuk janë aq serioze sa ti ndjekin vetë këto rregulla. Do t'ju kërkoj ndjes sepse duhet të zbatoj ato që them dhe jo vetëm të bëj moral. Guvernatori i Kalifornisë thotë se rritja e shpejtë e shtrimeve në spital dhe burimet e pakta e bëjnë të domosdoshme që kaj shumë kalifornez të qëndrojnë në shtëpi. Urdhri i qëndrimit në shtëpi në Kaliforni do të zgjasë të paktën 3 javë dhe fillon në çdo njërin nga 5 rajonet e këtij shteti, kur kapaciteti i reparteve të kujdesit intensiv të spitalit shkon në 85%. Problemi është se ne nuk kemi staf të mjaftueshëm për të kujdesur për të gjithë dhe atëherë situata bëhet e rrezikshme në spitale, kur nuk ke personel të mjaftueshëm për të kujdesur për të gjithë janë shumë të smur. Mendoj se të gjithë duhet respektojmë dhe të zbatojmë të gjitha ligjet. Ka pasoja për restorantet dhe për këdo që licensohet nga një agjensi shtetërore apo agjensi e qarkut për të bërë punën. Nëse ata kundërshtojnë ligjet, mund të hiqen licencat e biznesit. Por zyrtarët e zbatimit të ligjit në disa qarqe të Kalifornisë Jugore thonë se nuk do të marrin masa ndaj atyre që thyen urdhrin e qëndrimit në shtëpi. Departamenti i Sherifit të qarkut Riverside nuk do të shantazhohet apo përdoret si vegël kundër banorëve të qarkut për të vënë në zbatim urdhrat e guvernatorit. Ndërsa bizneset e vogla parashikojnë pasoja ekonomike nga bllokimi, mjekët po përgatiten për atë që do të sjellë festa e Krishtlindjes. Guvernatori Newsom thotë se nuk pret që të godas një val tjetër e Covidit pasi po afron vaksinimi. Do ndalemi të shumë të tjera zhvillime. Hunter Biden, djali i presidentit të zgjedhur Joe Biden, njoftoi dje se autoritetet federale po hetojnë dokumentet e tij financiare. Në një deklaratë të nxjerrë nga zyra e tranzicionit e presidentit të zgjedhur, Hunter Biden shprehej se ka marrë shumë seriozisht këtë çështje, duke shtuar se ka besim tek një rishikim profesional dhe objektiv i dokumenteve që do të tregojë si shprehet ai se ka vepruar në mënyrë të lishme. Hunter Bideni ka qenë prej kohësh objekt sulmesh nga presidenti Donald Trump dhe aleatët e tij, të cilët e kanë akuzuar se ka përfituar nga lidhjet politike të babait të tij. Komisioni Federal Amerikan i Tregtisë, FTC, dhe pothuajse të gjitha shtetet kanë paditur të mërkurën kompaninë e media sociale Facebook me pretendimet se ka shkelur ligjin kundër monopoleve, duke kërkuar shitjen e disa zotrimeve të saj. Me paraqitjen e dy padive të ngjashme, Facebooku bëhet kompania e dytë më e madhe e teknologjisë që përballet me një sfidë madhe ligjore muajt e fundit. FTC-ja tha në një deklaratë se do të kërkonte një urdhër gjykate, i cili mes të tjerash do të kërkonte shitjen e kompanive në pronësitë Facebookut, sikurse Instagrami dhe WhatsApp-i. Në ankesën e tij, koalicioni prej 46 shtetesh kërkon që të shpallet e palishme blerja e WhatsApp-it dhe Instagramit nga Facebooku.
Përfaqësues të Facebookut bën të ditur se po shqyrtojnë ankimet, duke shtuar se qeveria tashmë dëshiron të bëjë gjërat nga e para, pa marrë parasysh ndikimin që do të kishte precedenti në komunitetin e gjerë të biznesit ose tek njerëzit që zgjedhin produktet tona çdo ditë. Në Shqipëri, ambasadori amerikane Yuri Kim ka besim se brenda 31 dhjetorit gjykata kushtetuese do të jetë funksionale dhe se për këtë ajo ka marrë premtimin e presidentit Ilir Meta dhe kryetarit të parlamentit Gramoz Ruçi. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ajo thotë se korrupsioni në Shqipëri është një kancer, i tillë si në perceptim ashtu dhe në realitet. Për këtë arsye ambasadori thekson se është e rëndësishme që prokuroria speciale të funksionojë plotësisht, duke vlerësuar veprimet e ndërmarra së fundmi nga SPAK. Me ambasadorin Yuri Kim, bisedoi korespondenti ynë në Tiranë, Armand Mero. Ambasadore Kim, faleminderit për këtë intervistë. Thuaj se gjatë një viti qëndrimi në Shqipëri, në fokus të qëndrimeve tuaja, të deklarimeve publike, ka qenë reforma në drejtësi. Së fundmi ju keni folur shpesh për gjykatën kushtetuese duke këmbgulur në nevojën e vënies së saj në funksionim brenda këtij viti. Sa realist është ky objektiv, duke patur parasysh se deri tani është dashur një proces i gjatë, ndoshta edhe më shumë se një vit për vlerësimin e një kandidature, ndërkohë që aktualisht 2 nga 3 vakancat nuk ka as 3 muaj që janë shpallur. Thank you, first of all, for the opportunity to speak. I want to take it back a little bit. Si pari, faleminderit për mundësin për të folur. Dua të kthehem pak pas. E di që njerëzit këtu përqendrohen tek reforma në drejtësi, sepse është diçka që ju kap syrin. Por dua ta bëj të qartë që përqasja jonë këtu në Shqipëri është më gjerë se sa thjesht reforma në drejtësi. Reforma në drejtësi është pjesë e një agjende më të madhe dhe, siç e din shumë vetë, ne përqendrohemi tek demokracia, mbrojtja dhe investimet, ose aspektet e biznesit tek ato. Të gjitha këto pika të agjendës kërkojnë një nivel sundimi të ligjit dhe transparencës, me fjalë të tjera, reformë në drejtësi. In other words, justice reform. And I think that most people perceive that I talk about justice. Mendoj se shumica e njerëzve perceptojnë se flas për reformën në drejtësi shumë sepse atë kanë në mendje. Përqendrohem aty për sa i përket agjendës tani. Mendoj se njerëzit kanë të drejtë që janë të padëruar. Kanë kaluar 4 vite e gjysmë që kur u miratuan ligjet në vitin 2016 dhe ku shoh situatën, edhe pse kam më pak se një vit këtu. Më duket se nuk është çështje ligjit apo e teknikaliteteve, ka të bëjë me vullnetin politik. E mendoj se pas 4 vjetë e gjysëm, kur të gjithë aktorët kyç, ata me pushtet dhe përgjegjësi, të gjithë kanë shprehur vullnetin politik për të zbatuar reformën në drejtësi, atëherë ka ardhur koha. Prandaj 31 dhjetori mund të duket pak rastësor, por ka kohë që ecet drejt kësaj dhe më duhet të them që kur ne, nga pikpamja e ekspertëve, shohim rregullat, kërkesat, opinionet e Komisionit të Venecias, janë dy të tilla në pak muajt e fundit, por shohim kushtetutën tuaj, pra, standardet ndërkombëtare, kërkesat e Bashkimit Evropian dhe pritshmëritë tona, nuk ka arsye praktike që të mos jetë mundur të kemi një gjykatë kushtetuese funksionale deri më 31 dhjetor. Ambasador Kim, duket se po përsëritet e njëjta situatë e ngjashme me atë të vitit kaluar, kur për shkak të një numri të kufizuar kandidatësh, një kandidat që është në të tre vakancat në këtë rast, a është rreziku i një përplasje tjetër mes presidencës dhe parlamentit? I hope not. I think it's a little bit different this year. Shpresoj që jo. Mendoj se është pak më ndryshe këtë vit dhe ndryshimi i madh është që njerëzit janë shumë më të padurur. Ndryshimi po ashtu përfshin faktin që kemi dy opinione të Komisionit të Venecias që e bëjnë shumë të qartë që të gjithë aktorët kanë nevojë të ndërmarrin veprime urgjente për të sjellë në punë gjykatën kushtetuese. Dhe së fundi në mars patëm një vendim të Bashkimit Evropian për të filluar shqyrtimin e hapjes së negociatave me Shqipërinë për antarësim në BE. Pra këto janë ndallime shumë madhore dhe po ju them edhe diçka tjetër. Në tetor, Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria nënshkruan memorandumin e mirëkuptimit për bashkëpunimin ekonomik, i pari i tillë dhe më një herë pas, një nga kompanitë më të mëdha të botës, Bechtel, nënshkroi një memorandum mirëkuptimi me qeverinë shqiptare për Skavicën dhe nëse arrin të realizohet, flasim për një marrëveshje që ka vlerë $600 milion të paktën. Kjo tregon se çfarë është e mundur kur rregullat janë më transparente. Të tregon se ç'mund të ishte e mundur pasi gjykata kushtetuese të jetë në vijë. Ndaj, mendoj se është me shumë rëndësi që të lëvizet tani. Është me rëndësi që të ketë veprime pranë fjalëve që njerëzit kanë thënë lidhur me përkushtimin e tyre politik, vullnetin e tyre politik për të zbatuar reformën në drejtësi dhe për të patur në punë gjykatën kushtetuese. S'ka asnjë arsye pse nuk mund ta kemi. Pra ju jeni e bindur se brenda këtij viti gjykata kushtetuese do të mund të bëhet funksionale.
I will tell you this. I have the mund të them këtë. Kam fjalën e kryetarit të parlamentit dhe kam fjalën e presidentit të republikës. Ky president ka qelluar të jetë një bashkëmalësor. Edhe ai dhe unë jemi nga Mali dhe kur një malësor të jep fjalën që ka vullnetin politik dhe se është serioz për reformën në drejtësi sa më shpejt që të jetë mundur, nuk më duhet gjë tjetër më shumë se kaq. Prandaj, po, besoj që do të kemi gjykatën kushtetuese deri më 31 dhjetor. Ambasador Kim, ka një kritik në rritje ndaj institucioneve të vettingut edhe nga vetë parlamenti, se nuk po ecën me shpejtësinë e durë. Nga ana tjetër kemi një grup magjistratësh nga ata që janë larguar për shkak të këtij procesi, të cilët kanë ngritur pa dije dhe janë drejtuar madje edhe gjykatës së Strasburgut. A ekziston rreziku që procesi të vihet në pikpyetje? Mendoj se çdo reformë e madhe si kjo, sidomos kur ka të bëjë me karrierat dhe reputacionet e njerëzve, gjithmonë i nështrohet kritikave. Ekziston një proces për t'i trajtuar ato nëpërmjet apelimeve dhe mendoj se është ndërtuar në mënyrë të tillë, ndaj nuk jam e shqetësuar. Jam pak e shqetësuar që duhet të kompensojmë kohën dhe të zëvendësojmë ata që janë larguar sa më shpejt që të mundet. Prandaj, shihni Shtetet Bashkuara, por dhe Bashkimin Evropian dhe qeveritë të tjera, si dhe organizata jo qeveritare që përqendrohen kaq shumë që të futen njerëzit në shkollën e magjistraturës për t'u trajnuar, qoftë online apo fizikisht, në disa raste. Por aty jemi të përqendruar. Jemi të përqendruar tek rruga përpara. Pesh, kur keni folur për reformën në drejtësi, keni përmendur faktin se ajo nuk është e përsosur. Çfarë sipas jush do të mund të ishte bërë më mirë? Këtë nuk e them si kritikë, por si përshkrim faktik, edhe për thënë se do të na duhet të punojmë shumë fort, dhe se ata që do të duhet të punojmë më fort janë shqiptarët, jo të huajt. Megjithatë, tek e fundit në pikpamjen time, mendoj se është shprehur shumë qartë në ligje që ka përgjegjësi që ju përket të zyrtarëve të caktuar. Shihni reformën në drejtësi 4 vjet e gjysmë. Pse nuk ka pasur një gjykatë kushtetuese? Nuk është se nuk e duan amerikanët, sepse ne e duam. Nuk është se nuk e duan europianët, sepse e duan. Sigurisht që nuk është se nuk e duan shqiptarët, sepse e duan dëshpërimisht. Dhe ka njerëz që kanë përgjegjësinë për të ndërmarrë veprime, prandaj vazhdoj të përsëris se është çështje e vullnetit politik. Është koha për të demonstruar se vullneti juaj politik është i vërtetë dhe t'ju bashkoheni veprimeve me fjalë. Ju përmendët pak më parë çështjen e korrupsionit. Në fakt është një problem shqetësues në Shqipëri. Ne kemi ligje, kemi strategji, ato nuk mungojnë, por ajo që mungon në fakt janë ndëshkimet ndaj këtij fenomeni. Në këtë kontekst, sa problematike shihni ju situatën? I think everybody acknowledges that corruption is a cancer here in Albania. Mendoj se të gjithë e pranojnë që korrupsioni është një kancer këtu në Shqipëri. Është në reputacion, por është dhe në realitet. Nëse shet të gjitha studimet që janë nxjerrë, qoftë indeksi i transparencës apo dhe raportet që nxjerr Departamenti i Shtetit çdo vit, është e qartë që korrupsioni është problem. Dëgjoj dhe histori këtu. E dini, unë flas me njerëzit. Dhe përpiqem të krijoj një ndjesi dhe ajo që bëhet e qartë është se realiteti dhe perceptimi është shumë i rrezikshëm. Prandaj është rëndësishme që SPAK të funksionojë plotësisht. Siç e kemi parë në javë të fundit, prokuroria e posaçme ka deklaruar disa hapa konkret për çështje me rëndësi dhe tani jemi në proces duke ndihmuar shqiptarët të ngrenë byron kombëtare të hetimit, FBI-në e tyre, që hetimet të mund të përshpitohen. Le të mbetemi tek SPAK. SPAK-u krijoi pritshmëri të larta, ka një sër padijsh denoncimesh për shembull për koncesione të dhëna në shumë sektorë apo çështje të tjera mbi të cilat janë ngritur dyshime, por ende nuk duket të ketë hetime të thelluara. Ju keni dhënë mbështetje të hapur dhe besim veprimtarisë së kësaj prokurorie, por duket sikur po krijohet përshtypja se dhe SPAK druhet të merret me nivelet e larta. Look at the facts. Don't pay attention to the propaganda because shihni faktet, mos i vini veshin propagandës sepse e di që shumë njerëz duan të pretendojnë se s'po ndodh asgjë dhe se mund të ndodhë ndonjë gjë ndonjëherë dhe se të gjithë duhet ta pranojnë që Shqipëria është e korruptuar dhe jeta kështu është. Jo. Shihni çfarë ka ndodhur javët e fundit. Shikoni rastet, arrestimet, ligjet penale që janë shpallur nga SPAK, nga prokuroria e posaçme. Kto janë më rëndësi? Dhe kuptoj se ka pasur një debat në media sepse në të paktën një rast të gjithë donin të bënin gjoja dhe të mos thonin asgjë. Ka pakës konspiracion heshti rreth korrupsionit dhe krimit të organizuar në Shqipëri. Dhe mendoj se ato ditë do të jenë pas nesh, por do thotë edhe që njerëzit duhet të ngulin këmbë. Nuk mendoj që njerëzit duhet të presin për gjithmonë. Nuk mendoj se njerëzit duhet të presin deri në zgjedhjet e ardhshme për të patur një gjykatë kushtetuese. Ata nuk duhet të presin derisa BE-ja të marrë një vendim për të patur sundim të ligjit. Ata e duan tani. Ata e donin një vit më parë, e donin 4 vjet më parë, e donin 30 vjet më parë. Ka ardhur koha, ka ardhur koha, mjaft me lojra.
It's time. It's time. No more games. Më lejoni një pyetje të fundit. Pak ditë më parë ju replikuat me një media shqiptare e cila kritikonte administratën amerikane se mbyllte njërin sy ndaj zhvillimeve në Shqipëri. Për qeni sinqert, kritika të tilla ka patur dhe më parë. Ju si ndjeheni përballë tyre? I think the fact that we have spent Mendoj se fakti që kemi shpenzuar miliona dollarë në Shqipëri me programet e drejtësisë, bashkëpunimit dhe të ligjzbatimit, këshillave teknike për ndjekjet penale dhe fushat të tjera është provë, patjetër, që ne i çojmë parat aty ku themi. Ju bashkangjisim veprimet tona fjalëve. Dhe e di që hera herës ka frustrim se Shtetet e Bashkuara duhet të bëjnë më shumë ose duhet të ngrihni zërin për këtë apo atë çështje. E dini, duhet të kemi prioritete dhe për fat të keq nuk mund të bëjmë gjithçka një herësh. Por mund të them këtë. Përgjegjësia parësore për një vend nuk i duhet lënë kurrë një të huaj. Mendoj se Shtetet e Bashkuara janë në një pozicion të nderuar këtu, është nderi thellë të jem këtu dhe është një përgjegjësi e shtuar për ne që të kemi besimin e popullit shqiptar. Por në fund të fundit, nëse shihni kushtetutën e Shqipërisë, nuk ka ndonjë seksion për përgjegjësitë e Shteteve të Bashkuara apo përgjegjësitë e ambasadës apo ambasadorit amerikan. Ka seksione për përgjegjësitë e presidentit, kryeministrit, kryetarit të parlamentit, antarëve të parlamentit dhe të tjerë që janë zgjedhur në poste nga populli shqiptar në emër të tij dhe që janë zgjedhur në poste me pushtet dhe përgjegjësi. Ndaj mendoj se populli shqiptar ka të drejtë që kërkon më shumë veprime, më shpejt nga të gjithë njerëzit që i kanë vendosur në pozicione pushteti dhe përgjegjësie. Ju kujtoj të nderuar televizikues se intervistën e plot me ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë mund ta gjeni në faqen tonë të internetit. Në Tiranë vazhdojnë reagimet e institucioneve dhe qytetarëve për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha nga një patrull policore mes natën e së hënës. Presidenti Ilir Meta dënoi ngjarjen dhe kërkoi hetime transparente. Ndërkohë, grupime qytetarësh po organizojnë një tjetër tubim proteste në të njëjtën orë me konferencën e shtypit kryeministrit Edi Rama. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Vrasja nga një patrull policore 25 vjeçarit Klodian Rasha në periferi të kryeqytetit mes natën e të hënës është edhe sot temë kryesore e institucioneve shtetërore dhe reagimit qytetare politik në Shqipëri. Grupimet e shoqërisë civile mësohet se po organizojnë protestën e dytë për këtë ngjarje në të njëjtën orë me konferencën e shtypit që kryeministri Rama pritet të mbajë enkas për këtë ngjarje tragjike. Isa po kthyer nga një udhtim disa ditori jashtë vendit, zoti Rama ka bërë të ditur se do të shfaqë mendimet e tij në këtë konferencë shtypi. Presidenti i Republikës Ilir Meta gjeti rastin sot në ditën ndërkombëtare të drejtave njeriut për të komentuar se në justifikimin e masave parandaluese gjatë pandemisë COVID-19 janë ligjëruar masa shtrënguese që kufizojnë ndjeshëm liri dhe të drejtat njerëzore. Zoti Meta tha se shqiptarët duhet të bëhen bashkë kundër çdo lloj tendence autokratike që rrezikon sistemin demokratik të vlerave dhe të drejtave njerëzore. Një ditë më parë, presidenti Meta ngushëlloi familjen e të riut Klodian Rasha që u vra me armë zjarri në afërsitë banesës së tij nga një oficer i policisë së shtetit. Ai theksoi se dy vitet e fundit përdorimi i dhunës ekstreme dhe shproporcionale nga efektivët e policisë së shtetit kanë ardhur duke u përshkallëzuar dhe kjo është një përgjegjësi e ministrit të brendshëm dhe drejtuesve të policisë. Zoti Meta kërkoi një hetim të shpejtë, të plotë, të pavarur dhe transparent për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha dhe të vijnë para ligjit autorët e kësaj ngjarje. Opozita po ashtu dënoi vrasjen e të riu dhe kërkoi dorëheqjen e ministrit të brendshëm. Qindra protestues kërkuan dje dorëheqjen e ministrit të brendshëm gjatë një tubimi përballë kryeministrisë dhe ministrisë punëve të brendshme, si dhe drejtësi për të riu në vrar. Tubimi nisi tek Ministria e Brendshme me parullat "Un jam Klodiani, poshtë komunizmi, poshtë diktatura, Lesha jep dorëheqjen, Rama ik, duam drejtësi për Klodianin." Pas përplasjes me një numër të vogël policësh pranë Ministrisë së Brendshme, protestuesit vazhduan protestën e tyre para kryeministrisë ku policia i shpërndau me sprajte djegës dhe gaz lutësielës. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se gjatë protestës lënduar në spitale janë dy protestues dhe 8 policë, njëri prej të cilëve ka dëmtime serioze në njërin sy. Policia ka ndaluar kolegun e vet që shtiu me armë zjarri dhe i mori jetën të riut pse nuk i bind patrullës policore dhe deklaroi se po vazhdon hetimet për ngjarjen. Familjarët e të riu të vrar, Klodian Rasha, pohuan se shkelja e tij e vetme ishte se gjende jashtë banesës në kohën e ndalimit dhe qarkullimit për shkak të pandemisë. Përsëri në Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Kosovë shënua sot dita ndërkombëtare të drejtave të njeriut, gjatë së cilës u bësirje për angazhim më të madh në mbrojtjen e të drejtave të disa kategorive më të rrezikuara të shoqërisë, situata e cilave është rënduar dukshëm gjatë pandemisë. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon, Edlira Blaca.
Në Kosovë, një studim që trajton barazini kryer nga zyra për qeverisje të mirë në kuadër të kryeministrisë, vënë pas se shumica e qytetarëve të anketuar e shohin papunësinë si një nga problemet më të rënda në fushën e të drejtave të njeriut. Mbi 59% kanë thonë tek komponenta e punësimit, pastaj kemi 14% që ka të bëjë me qasjen në shëndetësi, në edukim 8% në sistemin gjyqësor dhe në specifika tia që shohim në ekran 8 dhe 6. Të dhënat u bën të ditura gjatë një veprimtarie për nder të ditës ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti tha se respektimi i këtyre të drejtave është treguesi më i mirë i shkallës së demokracisë dhe qytetërimit, duke bërë thirrje posaçërisht për kujdes ndaj disa prej kategorive më të cenueshme të shoqërisë. Në veçanti mbrojtja dhe promovimi të drejtave të njeriut të grupeve që janë më të marginalizuara në shoqëri, si që janë personat me nevojat veçanta ose komuniteti LGBT, komunitetet Roma, Shkali, Egyptian dhe disa grupe specifike, dhe sigurimi një ambienti për jetë shëndosh përgjithsisht dhe promovim të mirëqenjes për gjithë qytetarët pa dallim. Avokati i popullit Naim Qelaj tha se rekomandimet rreth të drejtave të njeriut që janë bërë nga zyra e tij janë zbatuar shumë më pak këtë vit se sa vitin e kaluar. Nga gjithsej, 178 rekomandime që të cilat i kanë nxjerrë avokati i popullit në vitin 2020 deri në këtë fazë, 18% e rekomandimeve janë zbatuar, 7% e rekomandimeve janë të pazbatuara dhe 75% e rekomandimeve janë në pritje të zbatimit. Luljeta Demolli nga Qendra për Barazi Gjinore tha se Kosova ka ligje që garantojnë mbrojtjen e të gjitha kategorive, por që zbatimi tyre vazhdon të jetë i pakt. Nga shoqëria civile jemi pjesëmarrës që nga fillimi i draftimit të ligjit kundër diskriminimit, ligjit për barazi gjinore, ligjit të avokatit popullit, e cila është një paket tepër e rëndësishme për ne, por kur e shohim zbatimin dhe e këtyre ligjit, ne ende nuk e kemi një rast kundër diskriminimit në gjykata tona, ende nuk e kemi një rast ku këto ligje janë aktive. Në kapitullin për Kosovën të raportit të Departamentit të Shtetit për të drejtat e njeriut në mars të këtij viti, thuhet se problemet kryesore lidhur me të drejtat e njeriut ishin kufizimet ndaj medias, përfshirë dhunën apo kërcënimet ndaj gazetarëve, korrupsioni qeveritar dhe pandëshkueshmëria, si dhe sulmet kundër anëtarëve të pakicave etnike apo komuniteteve të tjera të marginalizuara. Por si pas vëzhguesve, pandemia COVID-19, e cila në Kosovë përhap pikrisht në muajin mars e tutje, e ka rënduar edhe më shumë këtë situatë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Për parë së ndajmi, rikthehemi edhe njëherë një prej zhvillimeve kryesore të ditës së sotme. Një grup i posaçëm ekspertësh të jashtëm të administratës ushqimit dhe banave u mblodhën sot prej orës 9 mëngjesit për të shqyrtuar nëse do të rekomandojnë miratimin për përdorim urgjent të vaksinës së re të prodhuar nga giganti farmaceutik amerikan Pfizer në bashkëpunim me kompaninë gjermane BioNTech. Takimi pritet të zgjasë deri në orën 6 pasdite. Nëse Komisioni Këshillimor i Vaksinave dhe Produkteve Biologjike rekomandon autorizimin, ashtu si kurse pritej, FDA ka të ngjarë të japë përqimin e saj përfundimtar të premten ose të shtunën. Qeveria federale do të shpërndajë më njëherë 6.4 milion doza në të gjithë vendin. Vaksinimi pritet niset fillimisht nga punojësit e kujdesit shëndetësor të vijës parë betejës me COVID-in. Fillimisht vaksinime do të kryhen mbi baza vullnetare, por mund bëhen të detyrueshme pasi vaksina të licencohet plotësisht. Takimi sejntes mbahet një ditë pasi Shtetet e Bashkuara regjistruan më shumë se 3000 vdekje si pasojë e COVID-19. Të nderuar teleshikues, e kemi përfunduar këtu edicionin informativ. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.